Ta dini dhe të keni kujdes se rrethi familjar sa më poshtë duhen të shohen, prandaj kur sheh këtë situatë, tremni me zotësi të mirë që ti plasni krejt. Mirëmbrëma motra dhe vëllezër, jam një lexuese jo bashkë rregull, por vetëm kur kam definitiv kohë lexoj këtu përndryshe për mua është në krye të vendit familja. Po nuk pata diçka pa mbaruar punë në shtëpi jo telefon, por as televizion nuk shoh, do me thënë kam burin fëmit dhe për mua janë ato drita e syve të mi. Kur zgjohem në mëngjes siç më ka mësuar mami me bismila, dhe pika e parë për mua janë fëmit pastaj burri e tjerë e tjerë. Desha të them për vajza këtu të vuajtura nga dashuria, sigurisht dhe djem mbasi ju ka ndodhe keqja, ajo ndodhi dhe nuk kthehet më. Për çfarë do situatë të jetë, buka kur ndahet nuk ngjitet më. Mirë po në fund të fundit shpresat mos i humbni, çdo gjë ka vendin e vet, vetëm gabimi nuk duhet përsëritur. Ktu pash disa femra që ishin të prekura pse i kanë shaq që kanë humbur vajzërinë. Kuptoj po të isha në vendin tuaj e kam parasysh që sa do lëndohesha, por përderisa nuk kam bërë atë gabim unë jam shumë krenare me veten. Se femrat normal duhet jo pak por shumë të ruen moralin, mos ta le veten poshtë që të luen me shkujt si duen vetë, se aty ju duket femrës karakteri dhe morali i ndershëm. Kur një femër nuk ka moral dhe ndër, shumë rrallë mundet një mashkull ta tërheqë. Vetëm po të jetë edhe vao si ajo. Unë jam një nga femrat që nuk pash rinin se u martova e re, por prap pishman nuk jam bërë se e shoh vet kur një femër jep mashkullit të jetës moralin dhe nderin të pastër, trajtohet si princesh. Ndoshta jo të gjitha se ka mashkull që nuk ta vlerëson, por ajo mbaret nga familja. Kur një familje nuk ka trajtuar fëmijën e vet mirë dhe shumica fëmijë e marrin për gjithë jetën atë trajtim, qoftë për mirë dhe qoftë për keq. Do me thënë kur një mashkull trajton gruen ose femrën si princesh, është rritur për një mbretëresh. Edhe pse u martova e re mora atë që desha, luftova deri në ditën e fundit. Ta dini dhe të keni kujdes se rrethi familjar sa më poshtë duhen të shohin, prandaj kur sheh këtë situatë, tremni me zotësi të mirë që ti plasni krejt. Të paktën kështu ja bëja unë. Nuk desha të them se kam një jetë perfekte se çdo familje ka grinjet e veta, në për shembull grindemi shpesh për femit ton duhemi t'i rrisim sa më mirë si çdo prind. Burri shpesh më thotë të kam marrë si një far lule që të kam mbjellur vetë dhe të kam ujdisur çdo ditë dhe e shikonja se si rriteshe dhe qinje si një lule. Mirë po koha e bën të veten dhe burri që është burri ose gruaja që është grua duhet të di se si merr frymë për njëri tjetrin. Dhe duhet mbajtur trajtimet të mira dhe nderet për njëri tjetrin deri në frymën e fundit, jo si disa historia këtu që lexova si burri grua bëjnë pislliqe mbas shpinës. Edhe pse s'kam përse të mbaj gajlet dhe nuk i mbaj gajlet të tjera, por këtu do t'ju tregoj që e kam një femër në familjen time, ajo pa jetën para martese vend me vend, qosh me qosh. E re sa mua u martua, mirë po para martese ajo sot çdo herë më thot në sy dhe rreth gjoksin, e pash jetën unë. Më vjen interesant pa pik turpi ja uli vlerën familjes. Dhe aty ku është martuar ajo, burri ja ka ndaluar të gjitha. E shkreta vetëm shtëpinë e vet, por edhe aty nuk është rehat. I mbeti burri në telefon ku je çfarë bën gjithë kohës? Do me thënë aq shumë nuk i beson aji asaj që ajo e shkreta vet thot, ah jeta im që jetova ishte para martese, kurse tash çfarë kam bërë hek, por vetëm unë edhe Zoti e di thot. E zgjata shumë motra dhe vëllezër, jetoni më së miri me nder dhe me karakter se çdo gjë e ka kismetin dhe riskun e vet, shpresat mos i humbni dhe të mirën mos e shkini. Ju uroj çdo të mirë dhe shëndet në jetë.